Kur Jonida Shehu u emërua zëdhënëse e kryeministrit Edi Rama, vëmendja publike nuk u ndal vetëm televizja e saj nga media në politik. Paralelisht, në prapaskenë po zhvilloi një tjetër histori, që lidhet drejt për drejt me bashkëshortin e saj, Aleksandër Çifligu. Në 8 nëntor 2025, me vendim të gjykatës së posaçme, struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar autorizoi kontrollin personal të Çifligut, si edhe kontrolle në zyrat e kompanisë së tij Kuadër.com. Veprimet u kryen nga Byroja Kombëtare e Hetimit, në kuadër të një hetimi të ndarë nga dosja kryesore që përfshin ish kryebashkiakun e Tiranës, Erion Veliaj. Në thelb të hetimit janë marrëdhëniet financiare mes kompanive private që kanë përfituar fonde nga Bashkia Tiranë dhe subjekteve të tjera të lidhura me rrethin familjar të Veliajt. Sipas të vënave të administruara nga prokuroria, Kuadër.com dhe një tjetër shoqëri promovimi kanë përfituar shuma të konsiderueshme nga fondet publike gjatë viteve 2020-2024 përmes kontratave dhe sponsorizimeve për evente. Ajo që e bën çështjen më delikate është pikërisht ndërthurja e këtyre fakteve. Ndërsa Shehu merr një rol kyç në komunikimin e qeverisë, bashkëshorti i saj rezulton subjekt kontrolli në një hetim që prek përdorimin e fondeve publike në kryeqytet. Deri më tani nuk ka akuza të ngritura ndaj tij, por kontrollet dhe sekuestrimet e autorizuara nga gjykata tregojnë se hetimi është konkret dhe në zhvillim. Kështu, historia nuk është thjesht një çështje emërimi politik, por një nyje lidhjesh mes pushtetit qendror, pushtetit vendor dhe interesave private. Një kombinim që në klimën aktuale ngre më shumë pikpyetje se sa jep përgjigje.